وَفْعَلُوا الْخَيْر edhe bëni mirë. Namazi, sejdja, adhurimi, dhe thot në këtë rast të zojmë njeriu me agjeru, a nuk është kjo prej veprave të mira? Kjo është prej veprave të mirave, po kjo lidhe direkt për personin në mënyrë individuale. Ndërsa وَفْعَلُوا الْخَيْر bëni mirë, Allahu ka dashur thonë të tjerëve bëni mirë, të tjerëve bëni mirë. Ndërum, e ke nanën, e ke babën, e ke vëllezërit, e ke motrat, cilët kanë nevojë për situata nga më ndryshme. Sot njerëzit çka ku i presionet, cilën po na bën media të çka do kohë vjetër, njerëzit sot kanë nevojë një fjalë mirë, mëna më thon, një fjalë mirë më thon dikujt. Edhe kjo po ndikon. Edhe ai cili ka dalë ndoshta pozitiv ose situata ndryshme është i smut. Hajde tash, po thonë mos më shkumë vizitu, edhe ne po thonë mos më shkumë vizitu. Se pra sheva unë zorë për kësaj situatët, në dherun besimtar. I smut, pozitive dhe del rrugve, del kafeve, shkon shqitore. Nuk në regull kja. Ky me islam, ka më përgjish ditën e gjykimit, sepse është njeri cili po infekton të qjerët me vetë dijet plot. Allah, Allah, runa zat, ata cilët nuk e din. Ska më bu asni test, nuk e din. Ska ku një farë simptomet të kësaj. Edhe i ec, për ato, Allahu nuk e merë përgjigje se ajë nuk din kur zhë. A më personi cili ka dalë pozitiv edhe ec, është e dënush me ligjërisht e kam bo shtetet në botë gjithë. Për në islam është halamaran. Ka më përgjigje sepse për rezikojnë jetat e njerëzve të tjerë. Edhe ata, vetë se e ka një marak të vetën, me pojnë me pini kafe, se me ka një cigare, ose ku e dynë shfar qefët vetët ka ajë. A për ndoshtë atë dënë mu të regu që unë nuk jam i smut. Deruar gjemal. Të gjithë jemi të smut. Kush ma shumë e kush ma pak. E jonja është një të rrumë një një tjetërin. E njonja është të rrumë një një tjetërin. Të jemi të vëmendë shumë. Edhe tjetërin të jashtu, vëf alul ajrë, boni mirë. Nëse ke mundësi dikujt me ndimu, nëse ke mundësi dikujt me përkra, përkraje. Sepse jasot e situata e tilja kur është. Sa e sa njerës të smut i ka pas historia islame në botërore. Edhe të tjerët ku kanë hek dorë për tjene medicina. E gjithë kanë hek dorë, Allahu fuqiplot nuk hek i dorë për tjene. Një sadake mire ndihmoj ato, një fjale mire ndihmoj ato, një përkraj që i adhat dikujt e ndihmoj.